Gjematë të ndërum, unë në këtë mëgjlisin e juve du vetëm një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ta kallëzoj. Këtë hadith të pejgamberit alaihi salatu wasallam e transmeton një sahabi i cili e ka emrin Ebu Ejub el Ansari. Se cili për nesh ja din vorin kë e ka ki sahabi, ndikush ndoshta ka shkuar dhe ka bo zjarret vorin e këti. Ky sahabi e ka pas emrin Ebu Ejub el Ansari, është lakabi, dhe më thonë të cilet njerëzit e kanë qujtë baba Ebu Ejubit, kurse emrin e vërtet e ka Khalid ibn Zaid ibn Kulejb el-Khazraji el-Nejari. E ky sahabi e pranon islamin 3 dit para se me shkue, para se me arpe nga mira alayhi salatu wasalam, me bo hijret prend Mekën Medine, 3 dit para hijretit e pranon ky islamin. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kurban hijret prend Mekë Medine, shkon konak te ki Ebu Ejub el Ansari, bot konak i tina. Thuhet që 1 dit ka net te shtëpia e këtij, thuhet që 7 dit ka net te shtëpia e këtij, derisa pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka ndrejt xhamin, pastaj e ka ndrejt edhe shtëpinë e vetë kështu me radhë. Andaj ky sahabit kallëzon kur ardhet pejgamberi alayhi salatu wassalam në Medinë, edhe i ra shorti për me ardhë të unë në konak, thotë kisha shtëpinë 2 kat, unë flesha katin e parë, kurse kurat pejgamberi alayhis salam jashtëlova atë katin, edhe unë nesha flesha rfundi katin për dhes, edhe jashtëlova vendin pejgamberit alayhis salatu wassalam me flet katin e parë. Kështu që thotë se kur ishte puna e ushqimit, i qoshmi mas pari ushqim pejgamberit alayhis salatu wassalam, pastaj e hashmi unë dhe gruaja dhe fëmijët e mi e hashmi atë ushqim çka mbetke nga ushqimi pejgamberit alayhis salatu wassalam. Po është këtu një specifik me cek se thotë Ebu Ejubi në historinë e tij, thotë se herë që e linke ushqimin pejgamberit alayhis salatu wassalam e hante gjysmën dhe linte, bëshmi gara unë me gruan dhe fëmijët, kush prej nesh ka me shku dhe ka me hangra atë pjesën tjetër. Pse se e kanë ditë se aty ku prej dorë pejgamberit alayhis salatu wassalam ka pas edhe bereqet. Për fat keq sot te ne muslimant kur ja qesmi tanirin me ushqim misafirit, e han gjysmën tjetër e marrmi edhe e gjujmë brëllok. Kjo është realiteti i muslimanëve sot, kurse sahabët kanë bërë gara, si janë ngrëdit, po kur kanë bërë ushqimi, kanë shkuat ushqimin tjetër, kanë shkuat dhe kanë hongër, edhe kështu e kanë vazhdu jetën e tyre. Andaj, pastaj, ky jeton disa vite, thuhet që vitin 52 të hijretit edhe vdes, në thonë kjo Ebu Ejub el Ansari, vdes një prej luftrave që ka qenë kohën e Muavijës, i cili komandant ka qenë djali vet Jezid ibn Muawije, ka qenë urdhni për me shliru Stambolin, sot Stambolin e Sushmit, ka qenë urdhni që prej Muavijës me shkuen Stambol edhe atje me shliru. Andaj, para se me mërin Stambol, ky sahabi vetëm se vjen momenti i vdekjes, vritet. Po para se me vdek, i thot komandantit që nëse unë e vdes, para se me mërin Stambol, ta mirë në gjenazën teme edhe ta qëni në Stambol. Kështu që sot, dhe më thonë gjenazë ati, gjindet e një gjami e cila quat Sultan e Jupi. Gjami e Sultan e Jupit, edhe kjoj sahabi, dhe më thonë, ati e ka vonrin. Andaj dhe pratë, në fillim, thashe kjoj sahabi, ne adim se cili për nesh, dhe më thonë, vonrin kjo e ka në Stambol të gjami e Sultan e Jupit. Andaj, kjoj sahabi e transmiton këtë hadith, dhe ishta pak me hi, pak me shpegu edhe pse është historie e ti shumë e gatë, po nuk është derzit të historie e Ebu Ejub el Ansarit, por vetëm pika shkurta për me ditë se kush e transmiton këtë hadith. Andaj, kjoj sahabi thot, erdhi njëri të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe i tha, ja Rasul Allah, më këshilo, po që ato këshillat e tuja me konë shumë shkurt, su kërse ne shqiptorë që e kemi zanat, në përmezdi se kërë shkojmë, i thëjmë hoqë, a ka mundësi në i nasihat
po e nasihati ti ti shumë i shkurt. Pse se nuk mujna me i majtë mend ato fjallët e mdoja, fjallët e gata, dirsin e gatë, por po dojna për teje, ne këshilla ma këshilla e shkurt. Edhe ki sahabi, sukur se me konë dhe më thonë edhe ki naj shqiptar, i cili ka thonë për nga mirët a.s. Mja Resulullah, e idhni wa au gjizë, në këshillo ama shumë shkurt. E për nga mirë alehi salatu o selam, e ka pas tradit, kur ka dash me këshillu, me e bun nasihat në e kanë, mas pari nasihatet, ja ka dhonë për në hiret, që ka kam i pas dobi, pas taj nasihatet për në dynjo. Mas pari këshillat e për nga mirët alehi salam, kur ka dash dikan me këshillu, i ka dhonë këshillat për në hiret, që ka muslimoni ka dobi për e ase këshillet. Andaj edhe për nga mirë alehi salatu o selam, ja nisë me e bun nasihat. Nasihati pari thot, o filan, idha kum të ila salati, fesalli salaten muaddian. O filan, kur qohësh për namaz, kur qohësh për me bun një jetë për me falë namazin, falë namazin sukru se me konë namazi fundit e jotja. Andaj këshile e parë, e cila do t'i banë dobi muslimonit ditën e kiamit të dush namazi. Andaj edhe për nga mirë alehi salatu o selam, në thot, e uvalu ma ju sëllu l'abdu ja u me l'kijamet e sala. Të parën pyjtë që Allahu Gjellëshanu ka me na pyjtë dytën e kiamit të dush namazi. Andaj, për këtë shkak, namazin fale, për nga mirë a.s. Të parët këshila, kër ja ka thonë dinjonit, i ka thonë namazin fale. Sepse është një lidhje e cila është ma afër mes teje dhe Allahu Gjellëshanu sejdja. A sejdja është një lidhje ma afër që ti mu taku ma Allahu Gjellëshanu. Sepse ti nëse takohësh, nëse ti nenë në kom, në këtë dynjo, ta di se ki me pasë e letë me netë në kom, ditën e kiametit. Sepse njëri ju, dy raste që ndronë në kom, dy raste, njëtën e vete, e ka të lejume me netë në kom. Një kiam, e ka në këtë dynjo kur nenë namaz, edhe ditën kiam kur do të neje para Allahu Gjellëshanu. Ajë cili, ka netë në komë për Allah në këtë botë, Allahu Gjellëshanu ka mi aletsue ditën e kiametit me netë në komë. Ama i cili nuk nenë në komë në këtë botë, i cili nuk falë namaz, ditën e kiametit s'ka me pasë mundësi edhe me iranë sejtë Allahu Gjellëshanu ditën e kiametit. Andaj pratë, thotë Allahu Subhanu Tala, ditën kër Allahu Gjellëshanu e qelë perdën e vetë, kret njerëzit, muslimant, kanë miran sejde përveç atyre munafikave. Përveç atyre të cilët si kanë ran sejde Allahu në këtë bot, edhe në atë bot kanë me mutë miran sejde Allahu subhanu tala. Andaj, për këtë shkak, namazi është një punë që Allahu Gjellëshanu pytën e parë ka me të botë ty e ditën e kiametit. Andaj, nëse me namazin, nëse me pytën e parë, ti kalon në letë, ta di se pytët e tjera kanë marrë malet edhe malet. Andaj, sukurse e kena një shembol ata robaqepsa që kanë punë me makarë me pen, e kene pat makarë nësë ato fjet e para, në më thonë, i pështelë si duhet, pasaj makarëja vjene edhe malet edhe malet. Po edhe dikush nëse, në më thonë, atë gratë të cilët ndreqen fanule e kështu me rrët, apo që rrapë, nëse ato fjet e para ja ka ujdis, këtë fanule shkon letë. Po nëse fjetë e para i banë shtremt, nuk i banë drejt, atërre, do më thonë, fanullë nuk delë. Delë fanullë për elefantë, nuk delë për njëri. Do më thonë, pëse se fjetë e para. Anda edhe pytën që Allah ka me të parashtu është namazë. Nëse ti me namazën ki me kalullet, ta di se pytët e tjera vinë malet edhe malet. Po nëse me pytën e para zagla vitësh, atërre pytët e tjera vinë mafështirë edhe mafështirë. Andaj funit, namazin është ti që me e bo falendrim Allahun Gjellëshanu. Me falendru Allahun Gjellëshanu i cili të kapru Allahun këtë gjendje. Pse ti kër ki dalë, dë njo ki dalë, prej një pikuji, edhe në fond të masnan mujve ki dalë, dy kile si të lomë ki dalë në dë njo. Ki dalë, pas të Allahun Gjellëshanu me mërësin e tina të ka bo insan, Ka zhvillu edhe i bo 50 kile, 100 kile. Andaj për këtë pun ti duesh me falendru Allahun subhanu tala. Po dykush mujt me thonë behosh, unë e falendruj Allahun Gjellëshanu. Qysh e falendron? Po ta në ditën thamë elhamdulillah. Si rezoni, unë e luj karikën, qona prej karikës apo prej kauqit edhe thamë aziz Allah. A kjo është falendrim? E dykush të hoqë, unë e falendruj Allahun Gjellëshanu, ku thire zonë unë e qona mbidh, edhe e ndëgjë e zoni me veshtemi.
e dikush të të hoq. Kur thirr ki muezini ki djaliri, e thirr shumë shpejt edhe çona për mengu. Po kur thirr ai plaku, thot na herë edhe bimë flet edhe vet, alo vet, o hoqja kam gjunaun me flet në kohën e zonit. Po me i thon po e zonin a për xhindet është? E zoni për kan është? Për xhindet a për insonin? Pa dishim se e zoni është për insonin. E zoni kur thirr ti hajale sala, hajale fela, thirë për te me ju përgjigje zonit. E jo vetëm e thonë aziz Allah, sukru se shumë prej njerëzive, prej muslimanve, e zonit thirë edhe hu, shtot une e dhashat obligimin tem da e zonit edhe e lujta vendin prej kauqit. E kjo nuk është falëndrimi Allahu Gjellëshano, nëse kur thirë e zonit, te me e lujtë vendin. Jo, po ti du është mu që me marë abdese dhe me shku me ju përgjigje. E kjo është falëndrimi Allahu Gjellëshanu, ti me ju përgjigj e zonit për të mira që Allahu Gjellëshanu ti ka dhonë, ta ka dhonë mendën, ti ka dhonë sytë, ti ka dhonë veshtë, ti ka dhonë komë, ti ka dhonë durët. Andaj për këto të mira që Allahu Gjellëshanu ti ka dhonë, nuk lip Allahu ti me falëndru vetë me gojë. Se falëndrimi ulemat, kërë të cikina për qitabe, falëndrimi botë në tre lojë. Falëndrimi ta pra Allahu Gjellëshanu botë në tre lojë. Një dhe falëndrimi botë me gojë për këto të mira që Allahu Gjellëshanu na ka dhonë. Elhamdulillah Allah që ma ki dhonë këtë ment, mi ki dhonë këto ment. Elhamdulillah Allah që mi ki dhonë këto sy. Elhamdulillah Allah që mi ki dhonë këto dungë, që këto kom. Ka mujtë Allahu Gjellëshanu me të botë i hajvan, po të ka bo insan. Pra të edhe Allahu Gjellëshanu insonin në herë e ngritë ma mate për se me laqa. Pse kërë Allahu Gjellëshanu e kryon Ademin a.s. i urdhënon me laqët me i rastisht dhe. Andaj, në këtë rast, a njëri i cili e ban i badet Allahu Gjellëshanu, andaj, ky njëri në herë ka mundësi me konë ma i mirë të Allahu se me laqët. Po në herë e ka mundësi insoni me konë edhe ma i ketë sa i voni. Kur është ma i ketë sa i voni? Kur nuk e zbaton urdhënin Allahu Gjellëshanu. Pra thotë Allahu subhanahu wa taala, inna khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ne kemi kriju njeriu në formë të bukur. Pse Allahu të ka kriju se ka kriju ai vonin, ti të ka dhënë ment, insani ka dhënë ment edhe ti e ke pranuar këtë Islam. Pse nuk e pranoi kodrat këtë Islam? Këtë Kur'an sot çka ne sa e lexojmë, pse nuk e pranon kodrat se Allahu Gjellëshanu në fillim kur deshti me vashpall Islamin, mas pari vada kodrave. Vada lumejve, ja dha tokës, ja dha qilit, pas njëri nuk e pranoj. E pranoj insoni, i cili nuk e diti se qëfar bare, qëfar përgjësie ka me pas. Po e pranoj. E ti kër e ki pranu, ti u ka dash me e ditë se ti, prea ditë si i ki thonë vetës ka lubela, u ka dash ti, e din se ti du shmiran sejsh dhe Allahu Gjellëshanu. Ti du shmiran sejsh dhe Allahu Subhanu Tala. Andaj, mas pari ti dush me falendru Allahu Gjellëshanu me gojë. Me thonë elhamdulillah Allah që mu më kibo insan. Pastaj ti dush me thonë, dush me falendru Allahu Gjellëshanu me zemër. Me thonë elhamdulillah Allah që ti mi ki dhonë këto të mira. Nëse ti nuk je, s'ka kush me mi dhonë. S'ka kush me uqu këtë dunjoja. Për me a dhonë dhe njonit një shpirt nuk ka mundësi. Një miz e cila i bubrejt i qka hecë. Nëse dunjoja mu më ledhë, këtë shkenstor me e bo një bubrec, nuk mundin me e bo përvesh Allahu Gjellëshanu. Antaj ti duesh për këtë të mira, që Allahu Gjellëshanu ti ka, dhënë ti duesh me falendru edhe me zemër. Por, e dyte, për e treta që ka është, ti duesh me falendru me gjymëtyrë të trupit. Nuk mi afton ti me thonë, elhamdulillah me goj, elhamdulillah me zemër edhe me netë kokrë shpinës. Jo, po ti duesh me thonë, elhamdulillah në herë me shkua dhe mira, se ishte Allahu Gjellëshanu. Po va kalzoj një surë që krejt e dim, edhe të parën surë që va mësojnë e vletëve tonë, onë që aje surët e lkeuther. Inna atajna ke lkeuther. Këtë surë, para se me zbritë Allahu Gjellëshanu, Muhammed Alehi Salatu Vesalam me ke duke konë, Allahu Gjellëshanu e vletin e fundit, djelin e fundit, Allahu ja merë. Thuët Kasimi, thuët Ibrahimi. Ja merë Allahu Gjellëshanu. Andaj, në këtë rast për nga mira alejhi salatu vesselam, nën pa e vlad. Ka vajza, po djem nuk ka. Edhe tradita, edhe atyre, edhe të nesot, dikush kër s'ka djem, qka i thëjmë ne, tu kam qil dera. S'ka kush, nuk ka kush që ju kam e ta qil nesër derën. Vajzat,
janë për drejt huj, dem nuk je dhe dera jote ka me të mshel. Emri jote s'ka me të përmend. Edhe kështu pejgamberët alayhi salatu wassalam i kanë thonë në atë kohë. Kana ka dalë Ebu Gjehli, ku ka shku me një mezhdis, me një tubi, në qajtore, në ato kafa, në ato vendat që kanë jetu, i kanë thonë, e kanë përmend Muhammedin dikush, edhe Ebu Gjehli ka nisë dhe ka thonë, pse për përmend një Ebu atë Muhammedin, kurse Allahu, Zoti ja murë qatë e vladin, qatë djalin, edhe nuk ka ki djal, nuk ka ki djem, edhe nesër ki vdes edhe kërkush ka mja përmend emrin Muhammed. Kërkush ka me përmend emrin Muhammed. Andaj edhe nuk ka nevojt ne tash me abu Muhabitin Muhammedin, sepse edhe ki nesër vdes edhe vajzat marton, djem nuk ka edhe kështu ki njëri i cili ka me ketë fejen, i cili na ka ndryshu neve, ki kam ju kam ushim edhe kam e shku të zoti vetë edhe kina me konë rahat. Andaj edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam kur i nin këto fjalë janë nisë më mërzit shumë. Andaj kur Allahu xhallashanu e shef që po mërzitet pejgamberi alayhi salatu wassalam edhe i thot o Muhammed inna edhe tash penga Allahu xhallashanu ja zbret surat al-Kauthar inna atainaka al-Kauthar o Muhammed ty ta kemi dhon Kautherin pse po mërzitesh. Ti kina me të adhonë ditën e kiametit Kautherin, e cila është një lumë, një riu kur penë ati edhe ma nuk ka ejtje ma. Andaj ujti i gjennetit, ati njani si njerë si të pish një bardak, ati ma ejtje nuk ka. Edhe pse kina me kom 50.000 vjetë para Allahu Gjelleshanu, që kina me pri që Allahu ka me nabu sualë. Andaj po muslimant që kanë me pi pra si Kautherit, andaj ta di se mo eti nuk ka dhe ti e njëri ju i pari cili kime pi për i Kautherit. Edhe umeti jatë, umeti Muhammed që jemi ne, ata kanë me pije të partë për ati Kautherit. Në më thonë, nuk është qëllim Kautherit, po qëllim komentatorët të tefsirit thënë, Allahu Gjellëshanu ja jep dishka, e njëri ju të ku ti jep Allahu dishka, ti duesh me falendru Allahu Gjellëshanu. Edhe Allahu i thotë Muhammedit, o Muhammed, ne po ta jep mi Kautherit. Po në kratë këti të Kautherit, qka dush me buti? Në kratë këti shnetit që Allah të ka dhonë shnetin, qka dush? A vetëm e thonë, elhamdullat. Ka mujtë Allah o gjellëshanë me i thonë, ina ata, ina kel Kautherit, ne ti të dhamë Kautherin, pasaj si është ajeti vazhdim? Fesal lili, rabbi ke vënhar. Nuk i thotë Allah o gjellëshanë Muhammedit, fahmedillah, falendroj Allah o gjellëshanë. Po qka i thotë, fal namaz o Muhammed. Për kratë këti Kautherit që t'a dhamë tyje, ti dush tash me falë namazin, me falendru Allahun Gjellëshanën me namazin, jo vetëm e gojë. Andaj, falendrimi, kjo është ajo ajo qëllimi, falendrimi Allahun Gjellëshanën nuk bot vetëm e gojë, po duhet me falë edhe namaz. Pas ta i kanë thonë, inna atajna kel Kauther, fesalli li rabbi ka onar, inna shania ka hua lepter, pas ta i thotë Allahun Muhammedit, o Muhammed, ata ti që ka po thënë që ti dera jote të kam shel, ta di se dera atire ju kam shel, ata s'kam i përmend askush. Pra të Allahu Gjellëshanu në Kur'an e përmend te bet jeda ebi lehebi o tëb. Allah e ka malku Ebu Lehebin. Andaj sot kërkush se përmend Ebu Lehebin, sot kretë musliman të përmendin Muhammedin alayhi salatu wasalam, sepse Allahu Gjellëshanu ku turnon dishka ta di se mos u frikë se ka ati fukarallëk, mos u frikë se ka humbje, se diku shpesh herë dhe të hush. Poni nëse falna, po s'ka kush me mpru buke, jo vallaj, mos e ki dert ati, sepse ai njëri i cili falët, ai njëri i cili e ngonë Allahun Gjellëshanu, ta di se Allahun nuk turnon diçka që nuk kime pos dobi ti me të me qatë kun. Po shdo pun që ti qka e bash, ta di se ti kime pos dobi. Se ti me namazin tonë kime posë gjennetin të Allahu Gjellëshanu. Sepse Allahu nuk ka nevoj funit për namazin tonë. Nuk ka nevoj Allahu për atë dhikrin tonë që e përmin. Po ne kina nevoj për Allahu. Sepse ne kemi, ne bëjmë gjunahë. Ne imi të ngratë për Allahu. Sepse Allahu i ka me laqet funit. Ka me laqet prej ditën e kiametit. Prej asoj ditë që i ka kriju, deri ditën e kiametit, ka me laqe që i ka në sejgjde Allahu Gjellëshanu. Nuk e qënë krijim për në sejgjde. Andaj Allahu Gjellëshanu e ka gjematin e vetë që janë me laqet, po ne kina nevoj për Allahu Gjellëshanu. Për keçka Allahu, pejgamberi alayhi salatu wassalam i thot sahabijut që nasihati i parë, fale namazin sukur se me ka namazin fundit. Andaj paramendoni
nëse vjen me laqa para se me falë namazin dhe thotua haji, ti falë këtë namazin dhe ti me mu ki me shku të Allahu Gjellëshanu. E ne athu valë si kina me falë qatë namaz. A kërë dim se mas këti namazit mo nuk ka jetë, ka vetëm të Allahu kina mu taku. Andaj njëri ju kërë ta falat namazin, pra të shpesh shenë rogë Allah kalëgjojnë para se me anis namazin, banin jetë si kërë se me konë ki namaz i fundit. Pse se nuk dihet ti mo mas këti namazit a kime jetu. E ti kërë ta falish këtë namaz, e falja anis me mërë të këbirë në Allahu Ekber. Kadal, kadal, elhamdulillah, në lezon. Kadal, kadal, shkon në rëku. Kadal, kadal, shkon në sejtë. Pse se e din mas këtire katë reqatve, ti mu taku ma Allahun Gjellëshanu. Andaj, kështu du të me konë halë i jonë me namazët tona. Ku ta fali namazën, pra të për nga mirë, alej salatu wasalam, i thotë. Ku ta falisht namazin, fale namazin, sukur se me konë namaz i fundit. Këshile vogël, ama manon e madhe. Ta njëtën. Kjo është majo këshilla e parë për në ahiret që kam me na bua Allahu Gjellëshanu në dobi ki. Në osën ki namaz kam me të bu dobi ditën e kiametit kër ki me dojt para Allahu Subhanu Tala. Pas të këshilla e dytë është Wala tu kellim bi kelamin ta të dhermin hëgaden. E për nga mirë alej salatu selam i thot kër të folisht dishka mos fol dishka që nese kemi ra pishman. Kër të folisht dishka në këtë bot do në fol dishka mos fol qka të dvere nga përmend. E nesër me thonë, pse unë e fola këtë punë, pse unë e fola këtë lafë. Dut me ditë një për gjithmonë, se çdo punë, çdo fjalë, ti prej gojës tonë dhe qka delë, ti dush me ditë se i kime laqet me veti. Si thotë Allahu Gjellëshanu, ma jelë fidhu min kaulin, illa ledehi rakibun atit. Çdo fjalë ti qka e folë, i kime veti me laqet qka i regjistrojnë. Andaj çdo fjalë muslimoni çka e fol në këtë botë, ta di se kam u pyet para Allahut Xhelleshanu. Ndash ke ajo fjalë hangra pira shkova erdha thotim në abazi, edhe për çka fjalë të thjeshta, Allahu ka më të pyet, pse e thave këtë fjalë? Pse e thave këtë fjalë? Çka ke ai sebepi që e thave këtë fjalë? Për këtë çka është një rregull, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam. Men kene i abudu Allah, o ljohu me l'akhe, a i cili i ka besu Allahut dhe ditës e gjikimit, a i cili i ka besu Allahut dhe ditës e gjikimit, ose le të folë fjartë mira, ose le të heshtë. Andaj këtë regullë në bajë e mend, nasihati i kësoj teme, i kësoj dërësi soshmet, se herë që të folish, shiko se që e fjale jote, a është fjale mira, po është fjale keqe. Sepse nëse është fjalë e keqe ta dis, se thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, për një fjalë, njeriu nëse e fol, nëse çaj e fjalë nuk është razi Allahu xhallashanu, ka mundsi për çat fjalë ti me shkon në xhenem 70 vite. 70 vite me shkon në xhenem për një fjalë. Për këtë shkak xhema të ndershëm, shikoni se çka folmi këtë ditë, se jeta është e shkurtë. Lënë një fjalë të mirë si nesër që kanë me ta përmend. Mos e lënë një fjalë të keqe si nesër kanë me të përmend për të keq, se dunjoja është e shkurt, 60-70, edhe kime shku të Allahu Gjellëshanu. E qka kime marrë me veti qatë o fjallë të mira, qatë o punë të mira, qatë hajratin ti qka e banë këtë botë, qatë kime marrë të Allahu Subhanu Tala. Për qatë, për nga mirë alej salatu o salam, Muadhi ibn Jabelit e merë, edhe i thotë, o Muadhi, apo do një këshillën e me të adhonë ty. Muadhi i thotë, ja Rasullat, qfa këshillë? I thotë, ke kujdes për kësoj gjuhës. E ka për nga mirë arse me tudi gjishtat, thot ke kujdes. Muadhi ibn Jabelit thot janë Rasulullah, pa dhe Allah ka me napit për këtë gjun. E për nga mirë alej salatu o sënë, thot thekullet u më këja Muadhi, thot të ne është një fjallë të ka majtë nana për strandi, dhe më thonë ti s'ka në konë të mamë. Por qëllimi i duas për nga mirë të alej salatu i ka thonë, o Allah të lëzoft, Allah të dretoft, sepse shumica e njerëzive që kanë me shku në gjehenem ditën e kiametit është sebeb gjuha. Sot të ne kur bon vrasje për lame, dhe më thonë të lashët, pse a thu valë dikush e vret insonin këshim për shkak parave, për shkak dhe më thonë që i ka pas borç, jo Allah, të lashët sot në dynjo që ka bon për shkak kësoj gjumës, pse filonit qajti, pse i ka 1.000, 2.000, 5.000, 10.000 euro, nuk e vranë ti filonit, po nëse ajtë shanë, që atër dhe më thonë të ne shqiptor zakonisht në dzerë në alti. E për këtë shkak do të thonë telash sot çka bën, bën për këtë gjunë. Për këtë shkak thotë pejgamberi sa mos fol diçka që nesër kimi ra pishman. Mos fol diçka që nesër kimi ra pishman. Edhe në asati tret,
Këshilla e tretë është Uajmal Jasmi Mafiedin Nas, edhe kjo këshilla e fundit është i thot këtij sahabiut që i ka ardhur dhe i ka thonë ja Rasulullah, këshillo dhe po atë nasihatin shumë shkurt, edhe pse te ne pak u zgat, por do t'i sekim fundin, u thon vetëm ato pikat kryesore. E treta thot mos ju lakmo pasunisë së njerëzve. Mos ju lakmo pasunisë që Allahu Gjellësha nuk ta ka bo nasip ti me pas. Nëse dikush ka dhe një pasuni, nëse dikush është një pasunik, mos ju lakmo pasunisë atyre. Por falendreja Allahu Gjellësha në përqat pasunisë që ta ka dhonë tyje. Andaj, muslimoni në këtë botë duhet me punuën me njërësën e vetë me hangër. Nuk banë në pritë hazër me ira me ardhushimi prej kushisë. Sepse vetëm na nëse Isës a.s. Allahu Gjellëshanu ja ka pru i ushimin mihrab. Andaj, ti dhe unë nuk jemi pengamer. Për këtë shkak, ushimi, thot pengamer a.s. ushimi ma i lezeqëm që njëri ju e hanë është prej durve që ka e fiton. Për këtë shkak, atë ushim që Allahu ta ka bo nasib, me hongër falendroja Allahu Gjellëshanu. Pa atë ushim që ka kushie ko, mos ju lakma asaj pasunisë. Mësuj që edhe unë e të kisha pasë si ajë. Mësuj që edhe unë e po du me pasë një Mercedes. Mësuj që edhe unë e po du me pasë një telefon e kështu me ratë. Po atë që Allahu ta ka bu nasip, që te e ki fitu me drutetuja, thuj e alhamdulillah. Se që ajo punë, që atë pasuni që ka te e ki fitu me drutetuja, me njërësën tonë që ajo ushim është ma halal të Allahu Gjellëshanu, se sa me pritë halkit me të pa me të apruat pasuni. Pra të thënë ulemotë, për punë dënjos, shiko se ai cili është më fukaros se ti. Për punë dënjos, shiko ai cili është pak më fukaros se ti. Se duhesh me atë ditë shiqirin që Allahu ta ka dhënë çatë bukë, se dikush ka mundësi mes me pas bukë me hangër. Ti ndoshta kije ujë me pi, e dikush ka mundësi ujë mes me pas me pi. Për këtë shkak ti duhesh me falendrua Allahun xhallashane për çato nimete që i ke fituar me drutet tuja. Kurse për punë ahireti, ti dush me këshirat njëriju i cili ka ma shumë se ti i badet. E jonë vetë me thonë, po vallaj, jonë i falit dy namazë, filoni këshia së falas në namazë. E nuk ban me krasu vetën me atë njëri i cili është ma poshë se ti për punë ahireti. Por thuj, filoni haqia i falë 5 vakt e namazë, edhe unë i falë 5 vakt. Filoni haqia i falë 5 vakt namazë, sa finë e parë, po edhe unë dhëtë me i falë 5 vakt namazë, sa finë e parë. Kështu dush me krasu vetën tante për punë ahireti. Andaj, për këtë shkak, nëse ne ndalmi edhe shikojmë historitë e sahabëve, tregohet një histori, dhe më thonë edhe pse ka shumë histori, që sahabët për punë dënjoje, atë që kanë pas mundësi, atë kanë punu vetë. Nuk e mbështetë të njerëzit, nuk kanë thonë pse filoni, unë e të shkoj edhe të lipi të zgati dorën. Sepse, mos u ban për njerëzive që kanë me tabu muhabetin. Se nëse ti, dele dhe zgat dorën, nëse ti mbështetës njerëzive, Allahu Gjellëshanu ka me të lonë, mbështetjen e tyre. Ama nëse ti mbështetesh Allahut Gjellëshanu, ta di sa dhe Allahut Gjellëshanu ka me të mbrojt tyje në dunjo dhe në ahiret. Tregohet një rast me Ebu Bekrin, kur ka shkuar me sahabët, kanë qenë deve dhe kanë shkuar dhe më thonë rrugës. Edhe në këtë rast, Ebu Bekrit i bje shkopi prej devës. Edhe ne dim haqji që janë kone dhe i kanë pa devët, devja nuk është të kërës të këto kali apo magare mushka që me izbrit shumë letë edhe me hip. Po devja ka procedur për me radhe për me izbrit. Sa është e nalë, izbret kom, pas taj do në thonë ato kom të masta, pas e zbret. Edhe Ebu Bekri e nalë devën, edhe pas e zbret për devja edhe merë shkopin. Edhe sahabat i thë nja khalife i musliman. Ty khalife i musliman dhe je, tra shkopi për deve, pëse s'na thave neve pak matrive që ne me zbritë edhe me të nga të shkopin. Ebu Bekir thoti, o ju sahabe, o ju shoktemi, pengamira alehi salatu o salam, neve në ka mësu, në ka këshivu, në ka të rëgu, se mësme ju mbështet njerëzive, atë që ka kim mundësi ti me e bo, bane, ama jo mi ju mbështet njerëzive. Andaj edhe për këtë shka kune, thot pata mundësi me zbritë deve edhe me nga të edhe e bane. Edhe kjo është nasihati i funit, që muslimani zduhet me umbështit njerëzve, zduhet me ju lakmu pasunis njerëzve, po atë që Allahu Gjellëshanu ta ka caktue, që ka ta ka bu në rësk, që a thuj elhamdulillah. Andaj këto ishin këto tre nasihate, që i pengamira alehi salatu wa salam i thot, ku ta falisht namazin, falen namazin, sukur se me konë namazin fundit. Ku të folisht dishka, mos falë që nese kimi rapishman, edhe treta është, që mësmi umbështit, mësmi ju lakmu pasunis njerëzve, ne lusim Allahu Gjellëshanu. Që
namazet tona t'i falë me ashtu sikur se na ka urdhëruar Allahu xhallashanu dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam. Ne lutim Allahu xhallashanu që në këtë dynjë të folmë me fjalë të mira, që njerëzit të marrin shembull pasi që të vdesmi, pasi që shkojmë te Allahu subhanahu wa taala, dhe lutim Allahu xhallashanu që rrezkun që e hajmë ta fitojmë me dhutet tona dhe fjalët e mia të funit tan wa akhidawana alhamdulillahi rabbil alamin.